Qeveria e Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës janë mbledhur në një takim koordinues për të diskutuar rreth marrëveshjeve të nënshkruara mes tyre më 26 nëntor të vitit të shkuar. Në mbledhjen e përbashkët mungojnë kryeministri shqiptar Edi Rama dhe ai kosovar Ramush Haradinaj, ndërsa takimi u hap nga zëvendës kryeministri Kosovës Fatmir Limaj dhe zëvendës kryeministri Shqipërisë Erjon Brace. Numri 2 i qeverisë së Kosovës, Limaj foli për progres në ecurinë e katër marrëveshjeve të nënshkruara në PEJ. Qershori sipas Limajt duhet të jetë afati i fundit për fillimin e zbatimit të tyre. Ne konsiderojmë se koordinimi i aktiviteteve nga dy palët dhe çasa me fillim do të garantojë implementimin e këtyre marrëveshjeve në mes të dy qeverive tona. Ajo që unë mund të them me kënaqësi sot, nga katër marrëveshje që kemi arritur në mbledhjen e dy qeverive në PEJ, ka pasur progres. Do shfrytëzojmë rastin për të parë ku jemi me katër marrëveshjet. Në shkura, ashtu si që kemi bërë një timing, është që shurit do tjetë pati fundit në implementimin dhe fillimin e zbatimit të marrëveshjeve të arritura në PEJ. Unë e shoh punën tonë të këtyre viteve, por edhe punën dhe sfidat që na presin parë, më pas në katër fushat më dha. Spari, tregu, shërbimet dhe lëvizshmëria, së dyti siguria, së treti kultura dhe diaspora dhe së fundi aksionet diplomatikë dhe bashkëpunimin politik. Pas fjalës së dy zëvendës kryeministrave, mbledhja vijoi me dyert të mbyllura. Në sesionin e dytë të saj, ministrat do të njoftojnë detajet rreth secilës marrëveshje, për të cilët më pas do të jenë zëvendës kryeministrat Limaj dhe Brace, të cilët do të raportojnë tek drejtuesit e qeverive Rama dhe Haradinaj.